Për shëndetje miq të pasdites, jemi në transmitim të drejtë për drejtë këtu nga Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Për 2024-ën, Tirana është shpallur kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut. Për këtë do të flasim sot në studio me Genci Kodhelin, mirëseerdhe në studio me mua, i cili është dhe drejtori përgjithshëm i projekteve strategjike dhe zhvillimit ekonomik në Bashkinë e Tiranës. Mirëseerdhe në studio edhe një herë. Faleminderit për ftesën. Mbi cilat kritere Tirana mori këtë titull? Dhe pa diskutim që është për t'u krenuar dhe mendoj që do t'i vlej shumë turizmit sërisht edhe 2024 për Tiranën. Por pse u zgjod? Pra çfarë pam të veçantë në kriteret e Tiranës? Bëj një korektim të vogël, në fakt titulli takon vitit 2025. Për gjatë vitit 2024 ne do të përgatisim një set me dokumenta dhe me komunikime me sektorin e kulturës dhe dialogut në kryeqytet për të përgatitur një kalendar eventesh që do të ndodhin gjatë 2025-s, por jemi lajmëruar si fitues për 2025-ën. Titullin e kemi marrë. Po, është fituar tani. Teksa 2024 si vit për Tiranën koincidon me mbajtjen e presidencës tonë të B40-s, që është një tjetër angazhim ndërkombëtar. Sa i përket këtij titulli, e rëndësishme është si fillim të bëjmë pak edhe sfondin e titullit, kush e jep. Titulli Kryeqyteti Mesdhetar i Kulturës dhe Dialogut jepet nga një institucion ose entitet ndërkombëtar, ndërqeveritar, që quhet Unioni për Mesdheun. Është një bashkësi shtetesh, gjithë shtetet e Bashkimit Evropian, pjesa më e madhe e shteteve të Ballkanit, të gjithë shtetet që lagen nga baseni, pra në basenin e Mesdheut. Afrika e Veriut, pjesa e lindjes mesme që avitet në Mesdhe, të gjithë këto pra krijojnë Unionin për Mesdheun. Ky union politik mes shtetesh vendos edhe që të japi këtë titull. Janë dy përfaqësues, një nga Europa dhe tjetri nga zona jo europiane, le të themi, pra ka fituar Tirana nga Europa dhe Aleksandria nga Egjipti. Në këtë për këtë herë Shqipëria dhe Tirana përfaqësojnë Europën në këtë konsorcium shtetesh. Ky pra është fondi për institucionin që e jep titullin, ndërkohë që aplikimi jon si kryeqytet mesdhetar i kulturës dhe dialogut është bazuar pak a shumë në ato që janë më të mirat që Tirana ka për të treguar dhe Shqipëria ka për të treguar, identitetin ton kulturor, historik, gjuhësor, fetar, ndërfetar. Faktin që ne jemi shumë krenar për harmoninë ndërfetare në vend, për bashkë ekzistencën prej qindra vitesh të shqiptarve me etni të tjera, me fet të tjera e me radhë. Të gjitha këto pastaj janë reflektuar në një pikvështrim relativisht modern të asaj që qyteti është dhe që aspiron të jetë, duke luajtur pak me faktin që Shqipëria dhe Tirana janë një udhkryq civilizimesh, historisht, fesh, kulturash, kulinarie, arti e me radhë. Të gjitha këto janë përfshirë në një aplikim i cili u konsiderua i suksesshëm. Si kur i gjithë të gjitha, pra nga pak i gjenë në vëndin tonë. Besoj se këto kanë qenë edhe, si thuash, kriteret që janë përzjedhur për Shqiprin. E ka përfaqësuar pra më së miri konceptin mesdhetar? Ne luajtëm shumë me rolin e Tiranës dhe Shqipërisë si një ur, edhe kemi bërë dhe një lojë fjalësh brenda aplikimit që Tirana të shërbente si një ur civilizimesh mesdhetare, sepse ne kemi këtë dualitetin e të qenurit një vend sa europian dhe jo europian. Në një anë jemi në Europë, në anën tjetër shikohemi si shumica musliman, po nga ana tjetër është një vend që teksa ka katër fe zyrtare, harmonia fetare është e garantuar dhe ne nuk kemi konflikte fetare, teksa bota përfshihet nga konflikte fetare. Ka shumë gjëra për cilat ne jemi krenar dhe do duhet jemi krenar, i kemi përfshirë në aplikimin ton. Sigurisht që përgjatë gjithë këti viti 2024, ne do të hapim një proces dialogu me aktorët e interesuar në fushën e kulturës dhe dialogut, shoqërinë civile, përfaqësuesit më në zë të kulturës vendase, për të bërë një program dinjitoz të vitit 2025, i cili pastaj do të anunçohet teksa afrohet edhe viti kur ne do të jemi zyrtarisht kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut. Për kulturën jam dakord, po e mbajmë neve, le të themi, këtë triumfin e dialogut si shqiptar, ku secili dëshiron të
të jap atë verdiktin e ti gjithmonë në temat tona, në diskutime? Po mendoj që kjo është edhe një nga gjërat që na bën shumë mesdhetar. Pra, po? Sa mund të jetë sfidë, mund të jetë edhe një nga tiparet shumë mesdhetare të vendit tonë. Nga njëra anë mund të jemi pak mesdhetar dhe ndoshta shumë agresiv në qëndrimet tona, kur bëhet fjalë për dialogun, apo mungesën e dialogut. Nga ana tjetër, kjo është tipike e shpirtit mesdhetar, është një gjë që duhet sa lartësuar, aq edhe vlerësuar, aq edhe trajtuar. Nga ana, le të themi, qoftë edhe historike, nuk shoh që të mos kemi pasur shumë dialog ndër veti. Një vend që nuk është vrarë kur nga ana etnike apo fetare, anën e dialogut e ka gjetur. Mund ta ketë pas probleme në nivel politik, po kush nuk i ka. Kështu që fakti që jemi kryeqyteti mesdhetar i dialogut nuk nënkupton që s'ka asgjë për të bërë. Sigurisht që ka shumë për të përmirësuar dhe pse jo, le ta hapim tani këtë diskutim dhe mund të shërbej ky vit për t'i vënë më shumë fokus edhe eksperiencat e mëparshme të Tiranës. Tirana në vitin 2022 ishte kryeqyteti evropian i rinisë. Nuk do të thotë që ne ishim lider evropian në trajtimin e trinjve, por vendosëm më shumë fokus te rinia. U bën më shumë programe mbështetëse, u hodhën më shumë le të themi para në mbështetjen e rinisë, siç ndodhi një vit më vonë me qytetin evropian të sportit. Nuk jemi vend i zhvilluar për sportin, po rritëm vëmendjen, rritëm financimin, rritëm bashkëpunimin me federatat dhe viti i sportit rezultoi një sukses. Shpresojmë që do jetë e njëjta gjë për 2025-ën, për kulturën dhe dialogun. E kuptoj. Pak a shumë i keni ndërtuar programin e 2025-s pra për mënyrën se si do ta mbani këtë titull dhe të gjitha aktivitetet që do të kryen në funksion të këtij titulli. Megjithatë regjia më thotë që është edhe një insert shumë i shkurtër i cili lajmëron pikërisht një video pra nga kryetari i bashkisë së Tiranës, bukur, i cili lajmëron pikërisht marrjen e këtij titulli për kryeqytetin. Okej. E ndjekim, e dëgjojmë këtë moment. E, grupi jemi shumë të gëzuar në bashkinë e Tiranës, sa po kemi marrë lajmin që Tirana është fituse për titullin kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut për 2025. Kështu që mbas vitit rinisë dhe vitit sportit, 2024 kemi B40-ën, që shoqata më e madhe bashkive rajon dhe Tirana do ketë presidencën, do bëhemi gati për një super vit 2025, ku Tirana jo vetëm do shkëlqej siç ka shkëlqyer gjithë këtë kohë, po do ketë aktivitetin kulturor më të pasur në gjithë mesdheun dhe gjithë mesdheu do jetë Tiranë për kulturën që ofron Tirana për qytetin ynë. Forca dhe gëzuar, urime të gjithëve. Ja, ky është lajmi, pra. Po. Dhe për të kaluar edhe tek pyetja, pra në cilën formë do ta paraqisni? Ne do duhet hapim një komunikim zyrtar me spari me qeverinë, pra me Ministrinë e Linjës që mbulon kulturën, që por sa është krijuar, për të parë se ku do konvergojnë programet tona me ato që janë synimet e qeverisë dhe se si mund të na mbështesë qeveria në aspiratën tonë. Pastaj do të hapim edhe një proces dialogu me gjithë sektorin, pra me gjithë operatorët e kulturës dhe dialogut në qytet dhe në vend, për të marrë ide të mira, për të marrë propozime të mira për projekte. Të gjitha do të përkthehen në një kalendar, brenda këtij kalendari dhe këtij procesi dialogu ne do të kërkojmë sigurisht edhe mbështetjen e Këshillit Bashkiak, duke kërkuar edhe mbështetje buxhetore që do t'i alokohet këtij viti specifik. Dhe pasi të jenë kryer të gjitha këto, do të miratojmë një kalendar eventesh të mëdha, të vogla apo të mesme, qofshin ato, apo dhe projektet specifike për të, le të themi, shenjuar këtë vit me karakterin tipik shqiptar apo Tiranës, le të themi. Ku shkoni gjithmonë në për këto, le të themi, këto kompeticionet e mëdha, pra për të marrë këto tituj? Nuk di se sa, se si është ajo mënyra për të rëmbyrë titullin, pra. Thjesht është prezentimi i që bëni ju, pra kjo është veti që e ka bashkia, mënyrën se si ju prezentoheni aty, apo është një studim më i thellë? Shikom, jo gjithmonë kemi qenë suksesshëm, por në shumicën në rastet ne kemi qenë suksesshëm. Pikërisht, duke marrë shkas nga këto tituj që po vinë vit pas viti. Jo, ja vlen themi edhe ku nuk kemi fituar, për shembull. Vitin e kaluar kemi aplikuar edhe për titullin Kryeqyteti Evropian i Inovacionit, por nuk e fituam. E kuptoj. Kemi tentuar të fitojmë Kryeqytetin Evropian të mjedisit. Nuk patëm mundësi ta fitonim, e fitoi një qytet danez. Pra jo gjithmonë është fushë me lule, konkurueshmëria është shumë e fortë,
se praktikisht garon me gjithë qytetet e Europës. Ajo që ne tentojmë të bëjmë është që të përfshijmë sa më shumë aktorë që janë të fushës, duke sjellin ide novatore për formatin e aplikimit me cilin duam të shkojmë një vitit caktuar, apo një titullit caktuar. Këto përkthehen në një aplikim i cili është konceptual dhe më pas kthehet në një aplikim me kalendar specifik, me ide specifike, me veprimtari apo projekte specifike. Kështu që e pare punës është që të tentosh shumë dhe shpesh, edhe të përfshish njerëzit e dur që marrin vesh nga fusha dhe që kanë ide novatore. Ajo që kemi vënë re është që shqiptarët mund të kenë shumë probleme, po mungesën e kreativitetit nuk e kanë. Pra, ne jemi popull shumë kreativ, me ide të mira, që me shkëndija të mira, dhe na ka rezultuar goxha e sukseshme në aplikimet tona në vitet e fundit. Aplikuam dhe për të qenë qyteti kryeqyteti europian i demokracisë, po humbëm për kash i Vienës. Ndodh. Jo se jemi më demokrat se vienezët, as më pak demokrat, po janë ndoshta pak më solidifikuar. E rëndësishme është të tentosh në shumë edhe të kesh sukses në disa prej. E kuptoj. Do t'i shtoj turizmit pikë më tepër zhvillimit të Tiranës nga ana turistike, pra do pritet që të kemi më shumë turist për shkak të këtij çmimi? Mendoj që ka qenë një nga komponentët që i ka dhënë vlerë qytetit dhe kryeqytetit dhe vendit këto kohë. Sigurisht që ka qenë në linjë me gjithë përpjekjet dhe me fokusin që ka pasur qeveria. Nuk mendoj që është rastësore numrat e frikshëm të rritjes turizmit në vend. Ka qenë një përpjekje koordinuar nga qeveria dhe të gjithë aktorët që kanë dhënë një dorë, operatorët privat, gjithë sektori restoracionit, gjithë sektori hotelerisë. Sigurisht qeveria lokale ka bërë vetën, ne si Bashki Tirana jemi bashkuar kësaj duke rritur nivelin e shërbimeve që ofrojnë qytet, apo duke i dhënë këto, le të themi, atribute europiane qytetit. Qytetet sot janë pak si brande, janë pak si firma specifike që tentojnë të marrin vëmendje. Ka me vjetra mira qytete në Europë. Konkurojnë pra. Të gjithë konkurojnë për vëmendje, vëmendja përkthehet në vizitor, në turist, në eventet ndaj që do ndodhin. Pra, nëse ne aspirojmë të jemi kryeqyteti mesdhetar i kulturës, do duam edhe që disa nga eventet e mëdha kulturore të Unionit për Mesdheun të ndodhin në Tiranë. Kjo do sjellë vizitor. Do sjelli pikërisht këto projektorët që kemi këtu në studio, do sjelli projektorë mbi qytetin, sa më shumë vizitorë, sa më shumë fjalë të mira që thuen për Tiranën, aq më shumë rritet vizitueshmëria e kryeqytetit. Kështu që pa diskutim. Kjo është një nga arsyet pse ne ja vendosim këto le të themi këto spotlight-e, këto spot-e dritash qytetit, me shpresën që të ngelet gjithmonë relevant në këtë garën për vëmendje ndërkombëtare. E kuptoj. Mirë, falenderoj shumë që ishe në studio me mua. Falenderoj dhe juve. Miq të dashur, do të kemi publicitet shumë shkurt për të ardhur në pjesën tjetër të programit me të ftuar të tjerë.